Njarje rënd, një pa njohur e të roqi zbarë në oborin e kishës dhe përdhunoj 20-vjeçari andron jetë pas abuzimit. Një vajzë 20-vjeçare u përdhunua nga një pa njohur në Oxfordshire të Britanisë së Madhe. Buri, identitetit të cilit nuk bëhet i ditur, e përdhunoj në oborin e kishës pasi e kishte të rrequr zvarë dhe 20-vjeçari androi jetë pas abuzimit. Miro raporton se policia ka nisur kërkimet në të gjithë zonën dhe po kontrollon të gjitha kamerat e sigurisë për gjetjen e autorit. Ata po marrin edhe deklarata nga dëshmitarë dhe po bëjnë ekzaminimet mjekologjore të vendit ku ndodhi skena e krimit.